Përshëndetje DM Red Line to the Mir 70 DM edhe me një episod OK DM sot jera në rikthy DM prapë në një video edhe që shpishini DM sot jera në rikthy me një sen pak ma ndryshme do me thonë jena këtu me Real me një loj tjetër DM që u pata kalzu DM YouTube pas u kombo mu një postim edhe që shpishini këtu jena hedhun që këtu tek graveyard kjo fse një këtë një qëtë loj DM është një loj ere nuk e kam pas lytu ma para. Oshtash është hera e kam lyt njaja 2-3 ose 3-4 orë djem po e di si shkojnë senet kështu që dire kam e njës këtu jam me blue lighting edhe pse për momentin qaj nuk mundet me fol po jo me atë moment do me thonë me atë jemi për momentin që ku është ngle është këj dyti dhe është saun Mr. Painkiller. Ok, me sa duke duna më fokusu këtu në lojnë që fëse spedin se që shkojnë djem ka qest është pra përsisht një loj si Fortnite edhe që shpishin ja ku ka njerës. Okej, ka me push, ka e myti, ka mo, ka dhe ma shumë që shpishin po bëj ma dhja se që okej, ka na bo to me thonë tash është i nokun djemë që se zbedini është i nokun që që ku marrën shilda është një loj si që si djemë prap shild është një loj si Fortnite po është pak ma ndryshe është Battle Royale edhe që shpishini këtu janë do magia këto të senet që po më duhe një manë që fëse s'po më duhe senet ishte e shtyp dzë dhe me thënë kam e marrën, kam e bu craft edhe pas e i bëjna craftin shkojnë atek forge edhe kryojnë arma ma të mira, shilda edhe kësi senet shtjera që e të mrena dhe me thënë duna me bë po për para se ta bëjmë chat duna me urujt për shkak se nështë ta ka njës që ka oh, kena një epic, kena runes këto do me thonë do të ndëndoj një mëjnë që këtë runesin që ko marrë kom është për 25% ma shpet që ku ka njërës okej, me sa duke të ko ka noob që ku ka në dy e kena nuk një okej, bravo blue lightning që, kena bravo që shpëshin dhjem, unë kam 2 killa nërsa blue ka një do me thonë tu në antikeni uhu, bëti të njëherë shpresoj dhjem se u pëlqen do me thonë që kjo loj sepse me thonë drejten okej, pas ka njëri ushte për interesant do me thonë okej, që qyre kena nuk qëtash kena me push hajde push qyre dhjem e magia po bitur do me thonë fëja është për me leviz 4-shi është për me bo për me e vrat ikon dhe 7-3-shi është për vete për me mush që ka ka edhe njërës okej, ka plot njërë studijem edhe ende nuk jam su mirë dhe me thonë që me zë e qes kalin qyre dhe kalka që ku është okej që kur është pun e myta që kur është pull do me thonë djemë është i nokun edhe për disa sekunda për o njëri djemë gjithë të njerës ende ka njerës what the fuck e pusha okej i nuk ka nok njo e mytë edhe shto do me thonë po o pas ka një legendari një arm legendari o të nga duhet ke kena skull të se njës po nga duhet ka me heq një nga njo okej kena hek kena hek regull që revolver, kjo revolver është të bëri mirë po unë kam tash gold legendary do me thonë ka common ka pakashtu ka me njërë jeshil do me thonë ka epic dhe po ashtu ka legendary do me thonë legendary ose gold është ma e maj mirë do me thonë është njëtë si Fortnite edhe shtash djem ka me shku mund me bo pak forge sepse kam plot craft po përpare se që kem ati ka me pas se ka dhe qestu okej do se në që së do të nërduen okej që do me thonë shtaj kena okej ka me help nga dy qësi sepse në ashtë api duen blue lighting që e i pinga okej i mori edhe këtu i kena do me thonë armat kështu mrena kam me bo po ashtu do me thonë dhjem duna me bo një runes kjo runes ka me nëndih mu përsene kena me bo edhe armor kena me bo shilda do me thonë dhe po ashtu kena me bo epic armen e dy do me thonë ta bëm epic do me thonë kjo këtu kër i bëjnë forge do me thonë i bon armat matë mira edhe kësi senësh do me thonë bon përforcon do me thonë senë okej kena një chest tu okej një first rifle nuk e di se apo më duhet nështë apo i duhet shokut ka me elon tu ka me pink okej oh ka bo reload okej qeku ashtë në rooms
Oh, ko ka të prejnë mirë. Our ability, ok, në regull. Dhe po ashtu kena shilda tash. Kena tre shilda. Edhe qesim kalin prap. Ka dhe disa qeste kene ka me lute dhe qëto vene qëtu. Në pare se që kërën zonë. Që shpeshin i djemë zonë ashtë në... Që kjo për 2 e 26 sekonda. Po ashtu 23 qesim djemë. Njerës jenë qëllë. Që shpeshin i djemë ashtë edhe një mikrofon tjetër. Se mikrofoni tjetër mos të prish edhe kjo është një mikrofon tjetër. Ok, kena po SMG epic që shpishini me njërë. Oh, njëri, shit. Ok, shumë blow. E bona qikër, nice. Ok, doqa. Ok, kena myt, 4 kills. Që edhe njëri. Shumë blow. E kena kryo dhe qatë qikën. Ok, hajde ta finishim. Që, kena finish. Kena 5 kills jem, to me thonë të kjo bashkë. Ok, kena do senit mira këtu, po s'pon duen, kam me shku me loot qatë tjetër në tu. Qishpeshini po mnini ndryshe për shkak se është, ok, qatë kanë s'pon duen, është qësit jem. Mikrofon tjetër, kryqe, ok, kjo s'pon, ajo është pak ma e mirë, kjo ghost walk, përse s'është ma e mirë, edhe, o, kam me hekëm, sepse me këtë jem është ma e mirë këtë feja. Ok, kena me shku me uafur pak, jena mrena në zonë, jena mrena të kërethi dhe s'po kena me bo, do me thonë s'kena kajde. Edhe tash kena me marrë do qes të kënej. Ok, sorë, oh, kjo mësë duke të është e mirë, po nuk e marrëm. Nise, shkujem vashë të mëtim, po është qyrim të kontrolojmë që kjo është te për arme mirë, te për arme fort është. Do me kontrolu, do me thonë t'jem, kej ka 2 dropa aty që shpe patë. Po duna me loot edhe pak tim. Kështu që... Ok, s'peshe njëri. Jena gjithë në regull, kena qesta këtu. Ka me loot edhe pak edhe pëshkojnë e luft. Sëpse... Po duna me vla ma shumë njerës. Ok, s'pas ka qesta. Mikim. Shkem të këtë tjetra. Këtë të këshpia që ka një qest. Edhe kjo... Pësoj së është ma mirë se këtë. Kështu që... Po, ka me headshot. Ok, shkena vazhdojmë, qeku e kena dhe blu në tup. Por, fatkesis po mundë me folë qitë epizod. Kena me bo edhe ma shumë epizoda. Ok, shkena kënej të Trinity Hills për me pa ma shumë njës. Kisume do me thonë, dihem në video të ardhshme edhe tu ka me folë. Sepse vetëm këshu si figur po rritë. Për nejse. Ok, vazhdojnë, qyrim njerës. Ok, po më duke të se pash njerës. Se jo? Po, njerës. Që tu fek pema. Ok, koka nub, e bona qiken. Ok, e muti blue. Ok, kena me alon killin. Ok, kena një shotgun epic dhe heroic leap. Kena epic, wow, qyre tash sa hill. Ok, jena, te për mi shtash. Ok, vazhdojnë. Por me shku të Trinity Hills, sepse tu nash të ka njerë, sepse tu do të ketë ma shumë në vizit, dhe me thonë. Okej. Okej, ka një katapult këtu, nash të ka me hypë katapultit. Okej, kena me provu një, sepse dhjem nuk e kom dy qatë qumë që t'lajem. Po, jena rank më vogële dhe ashtë dhjem të për t'letë për mi disa vetë. Sepse ka edhe shumë të forë. Okej, qyrim tu. Okej, dropi. Okej, qyrim se qka kena në drop, mos t'jetë me një rikni. Ok, kena runes, kena OG barricade. Ok, ta me map, edhe këto ka me hekun, sepse nuk po mduen. Ok, kena barricade shtash. Nuk po i pëlqej bow ata senet, ok, jena në zonë. Ok, ka me shku dropit tjetër që është afer. Oh, njëri. Ok, koka një nuk. Ok, përsëri nuk. Ok, kena myt. Ok, nice, edhe një kill. Miro. Kena 10 kill ha, ok, shkujna të dropit do me thëmë. Edhe, oh, e qelin dropin, oh, pas ka njerës. Ka njerës tu të dropit, që ku o. Oh, ku bashkam ky, e kena këpucë s'ka shumë jetë, ok, kena me push. Ok, midi, bravo blue. E muti blue, ok, që kena këtu, kena dhe arma, first, edhe kësisemisht, po, s'ka me i marshash. Sepse ky arma e parë që e kam shtash që është gold, është te për e fort, ok.
ka 2 tropa tjerë do me thonë loj është Canadian, nuk ka me rezifiku kena 300 që si më muna me bo edhe Forge gjim se qka ka me bo ok, Goblin, can I Goblin sepse ja isha tu e ngu një Goblin po thaj se është klarë poxa qo se s'pe dini se qka është Goblin sepse shumë se për ju vëdjen për e pare këtimi që t'loj është që si, oh shit, rush oh fuck, ok rush është Goblin duhet me vra edhe kur e vret tjep loot, amo loot te për të medium ha tjep legendary, ok duro me i përnë tjep gold edhe kësi sen është mira po vetë se blue kam e mytit dhe kam i marri gjithë lootin shit, e mytit unë e ta pak mrapa, po nese ok, shkojmë vashtën ok, po më duke se ndoj njërës, që këtu më duke t'ka njërës po e pash, po ok, që ku pështë një e pash një ok nashta këto janë të fort duna më rrit ok, ku janë, nuk me shoqe që këto diku të ke shpia ok, këna me push kam blu hajde, që ku është të buja që t'ja pindi që t'a marrë vesh se ku, që që blu ok, e këna myt ok, nice këna myt, oh edhe tjetri qyre qa nubi është të loot është të marrë senet ok push se ka ka një nuk tjetër tu ok qepo është oh shit ja po në blok qyre edhe një shumë lo është të përlo është e myta ok po e myta i njëta dë dytë, a i pari e kishte qatë spatën, spatë është, a o edhe një tjetër përshamë, një një tjetër për nuk po nashe, e nuk po nashe, ok, nice, a i kishte spatën njëm, spata është një ndër ma të fort, në fakt është ma e fort, ma e fuqishme, do më thamë, bërë shumë damage, edhe, ja kena bloku dyre, sepse në qofë se më kapti njerë, edhe në qofë se kishte gold, ok, hajte shkena në zonë, sepse po një zona oh, ko ka zona aty në fillim kura neve edhe prap kena rikëti tash aty okej, shpresojmë se kena me bo vendin e partijem sepse nuk kena bo shumë herë vend par kena bo një 5-6 herë sepse shtash është endi jena silver nuk kena shumë ranku një math po njëse, okej edhe 7 vetë do me thonë 2 na edhe një bestje bashtojmë për me bo një chicken të më blu eh, këna më shkri këtu nalë, ups, fail ok, shkri kështu me kalin ok, kena 13 killsa kena plot killsa, kena 7 edhe 6 bu kena plot killsa me thëm drejtëm që edhe blue lighting që shpishini e ta spatën spata do me thëm është tjem njëndër armë më të forta kër është goldin shtu që duna në fakt në ashtë është edhe maj mire sepse edhe unë nuk jam i sigur po hajde shtash tu edhe 5 edhe 4 vetëm e thonë kej tu mena po mduket se ka sepse jam të ngu kej kena me bo kemë pak qëtu kej oh spatën shit ma dha spatën blue fajnderit blue sepse po mgon në fakt blue lightning kur jam të folë shtash nga njëherë sepse po në shqip të dëmë e thonë po atë nuk muna me nguna që ma dha e spatën sepse muna ka ndjumun kur fliqa për spatën që është e për një edhe blu nga ta me njerë fajnder blu ok vazhdojmë qëtash që ka një atje të këmarë ku jem edhe një që ka edhe vetër edhe 3 vetë që ka një atje edhe një fakt jena 2-1-1 ose nuk i di nuk ja ka vide po nëjse okej, për duna me prit edhe pak okej, jëmë të ngu do të shtim e kështu okej, kena në qest oh, që është me sniper është me sniper tim jëmë të ngu është këne diku oh, që ku janë po, myt njërin duket jo është të luftu më ata ati njërin me sniper nuk pëshoh levize këtë blu edhe mas me eja qëshë oh ko ka me motor oh me shqit gjithë po i shtin po janë të luftu po edhe njën i këtu më duke të është qëshë mu ka me i shti sepse
Që këtu me sniper. O, jena dy në një, jena dy në një. Që këtu është, push, sepse është vetë që këtu. Që. Push blue, që ku vinë. Që ku? Oh, qyrit janë qa damage bën. Oh, shit. Qyrit janë qa damage bën. Oh, ngrinë. Edhe njerë. Pu e kena po pull. E mi ti bluja. Bo, djem, qysh pëshini qyre qfar damage bën. Që si djem. Spata qyre, jena 2-1 djem. Me sa duket e kena kry. Me siguri. Qekua, qekua. Oh, koka një noob. Koka një noob djem. Që ka me push. Edhe tu e kena chicken djem. Du me thënë chicken royale. Apo victory royale. Sepse kena me fitu shtash direkt. Bluja është atje. Ok, dogja, që edhe njerë. Ku gjitha damage. Ku djem e kena kry. Shpresoj djem se u ka pëlqy. Mos harro me bo like, subscribe djem. Edhe shimi djem. Zonin tjetë. Patje djem.